Mirë mëngjes, mirë se erdhët sërish në program. Po, jam mirë edhe pas e kaluam bisedën pak më përpara. U kënaqe zot Rote, mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Si të kam unë ty sot? Jo, e di pse u kënaqe. Jo, më çfarë, unë jam bardhë. Me fundin. Dgjo po. A e di pse nuk u kënaqa? U kënaqa për keq, domethënë. U kënaqa sepse më pëlqeu që ti u lirove. Se e shpreja aty. Jo, për të lirua e u lirova, po, u lirova më shumë se shduhet në një moment, për nejse kishtë... Shiko, ishte vërtet shumë interesante, me thënë të drejtën, do më thënë një praktikë shumë e mirë, për ata të kanë nevojë dhe për kërë bëjmë profesionistët. Po, pse jo. Si të jetë, ama amanet të lash, nëse do më gjente gjitha të amanet Florencën... Edhe ti dhe Keli kishte berak të dy. Amanet Florencën, frigoriferi dhe sobën, dhe shumë pasaj për tjera të s'ka rëndësit. Mirë, ne do jemi me Florencën tani, për të realizuar recetat e ditës sotme, unë dua shpetë e shpetë se jemi pak keq me kohën, shpetë e shpetë të japim grafikën e recetës së parë, me qëfar do nisim? Do të nisim me fasulet, me makarona, me tavën, që ta fusim tavën në furë. Që do futët në furë, okej. Japim grafikën dhe me njerë Florenca bën shpjegimet e duhura për të realizuar këtë recetë, e cila sigurisht është interesante. Tavë me fasule dhe me makarona, po bënë Florenca ditën e sotme, një kombinim karbohidratës që shtë të themi, jo, është edhe proteinë, fa të drejtëm. 300 gram fasule, do ju duen, fasule. E ke nga fërkimi. E kam nga fjota, ka një unë mund edhe të shtrihem këtu, që do që kam të lavamanin, më këshin bërë një të shek. Po, mos pazem e goj lavamanin. 500 gram makarona kërmil, një qep, dy domate, një finok, një karot, krip dhe vajulliri. Ka që nevojitet për këtë tavë? Alban, fasulet, anvisa duhet i vendosin para prakish që të zjejnë, t'i vejnë në darke në ujë, pastaj t'i kalojnë një zjerje, dhe do t'i hedhim në tigan pasi kemi bërë qepën edhe domaten të kavardisur. Pasi kemi bashkuar këto përbërës, atëhere do të marri makarona, do t'i hedhim dhe këto në tigan, do të marri një val, një kavardisje, do t'i shtrojmë në tavë dhe do t'i fusim në furë. Të shikojmë dhe gjithë procedurën se si do t'a bëjmë. Me shumë vëmendje do të ndjekim fasulet tani janë zjerë dhe do t'i kulloj, po. Prandaj e kisha lënë Albana të kullesën aty. Ma mori mëndja. Ta mori mëndja. Po, po. Ti lëmë tëftojnë pak aty sa të ndezë sobën unë, është ndezur kjo. Ndezur është? Ndezur, ndezur të fikim tjetërën. Tavë me fasule dhe me makarona. Shiko, kjo është një gatim Alban. Po. Ti nuk e di e ke bërë apo se ke bërë në jërë në shpi. Jo. Se ke bërë. E unë rralë e bëj, kur kam makarona dhe fasule dhe i bëj bashkimin, por, kjo është një gatim që në Itali e përdorin jashtë mase. Në shfarë zonë ashtu, apo ka të ftohtat, se duke qënë të shmi? Në Foggia. Ashtu? Po, po. Do me thënë, ose në Brindisi. E kam e parë dhe më ka pëlqyer gjithmonë. Është një gatim shumë i mirë. Si që hajmë ne në shpi kur kemi fasule kanë betur, themi sa do bëjmë makarona. Dhe i bashkojmë të dyja. Nuk e di e bënë... Jo, unë e bënë me pilaf. E bënë me pilaf, jo, ne e dua me makarona. Unë e bënë me pilaf, do më thënë që i bashkojmë fund. Por ama, nuk jam unë personalisht, do më thënë, gjithmonë jam në eksplorim të recetave të reja dhe gjërave të reja në kulinari, pa diskutim, gjithmonë shijet janë shumë personale edhe... Sa më shumë të provojmë, aq më shumë të kuptojmë shijet ku qëndrojmë ne. Dhe këto kombinimet për shumë të këtyre tavave, unë nuk është se i kam përdorë kombinimin e tavave. Unë i dua pak produkte të papërzjera për t'i ndjerë. Ndonë se kam përshtypjen që produkte të ndjerë shumë mirë. Pra nuk të humbasi as kush prej produkteve azja. As makaronat, as këto fasulet. Pa ama me thënë të drejtë në fasulet e dua grosh dhe pikë. Ose plaqim. Makarona kërmil, kë kërmil quat? Kërmil, një formë kërmil, se ka shumë dhe kërmila. Ka disa. Unë mendoja se ishe dikush tjetër kërmil, jo kjo loj makarone, po nëjse dhe kjo kërmil është, dhe për deri sa është këshu, e për kullur, e si kërmil. Si bëqim kërmili është. Po ne do të quat. Kjo është kërmil i pa guack. Ka dhe kërmil me guack. Po. Që është për e madhe se për guacka. është aji kërmili që sa po ka filluar të formoj guackën. Exakt. E dipse e di unë, sepse në borë më dalin nga këto kërmilat. Ke ngrën e kërmil? Po, kam ngrën gjithmonë. Ke ngrën? Gjithmonë. Me të vërtet? Po, po, sepse të kam thënë Alban në shpinë time, unë jam rritur në shpi private, edhe kam pasur shpinë me oborë,
edhe dilnin kërmit dhe mamaja i mblidhte, i zjente, i dilte kërmili nga Guacka, po, i kavardiste. Po, gjithmonë, gjithmonë. Jo të gjitha ama e kanë këtë gjën. Ne në shpinë tonë e kemi pasur. Janë shumë pak, të pak të në kohërat e shkuara, shumë pak njerës të cilët i dinin t'i gatuanin kërmin. Dhe i bënte shumë mirë mamaja. Pa tjetër. Dhe do thoni ju pse dolet te kërmin të Alban, po vuni makarona me grosht. Po janë makarona të formën e kërmillit tani. Po i përshtatem. Unë i kam provuar dhe kam bërë edhe programe në fakt për to, sepse ka edhe firma kultivimi në Shqipëri. Po, më ka pëlqyer ai programe. Jam kënaqur shumë me thonë të drejtën. Po nuk është se futet tek shijet e mia. Nuk e di si realizon në të tëra format i provova unë. Ashtu, i provove në të gjitha. More të skuqura me gjalpe, more brë... A, po, të takos edhe takos kam grë, me kërmil, të takos e... Hajtë më, more të zira, more të bëra gjellë, nuk e di, më dhe në gjitha lojët i kam bërë, i kam provuar, dhe nuk futet e shijet e mia. Alban, këtu do kavardisim pak qepën, Bashkë me qepën, do rende? Do matet. Jo, do rende për karotën? Jo, jo, do të apres të ri në forma kështu të rëmbullakta. Në regu. Edhe pastaj, kur t'jetë bërë qepa me domaten, do hedhë finokun, që e kam coptuar, do edhe domatet, edhe do hedhim dhe makaronat aty. Do t'i hedhim dhe uj, do marin valë mirë e mirë, dhe pasaj do t'i hedhim në tavë dhe do t'i fusim në forë. Do të na dalë koha ne për gjitha këtë, se gjysëmore kemi nga këtë moment. Jo, jo. Gjysëmore? Ja, ja, ja. Oke. Bën, bën. Sepse për recetën e dytë, që kemi përgatitur asparagus me salcë holandese. Ose shparg, ndryshe. Ose shparg. Ujnë e kemi bërgati. Dhe na duhet vetëm të realizojmë salcën, e cila do 6 deri në 8 minuta për të realizuar. Se e pash që shpargun ti e ke para përgatitur. Po, e kam zjerë, mund të bëhesh edhe i kavardisur me gjallë, por unë i dhash një gjysëm vale. Oke, shumë. Ja të hedhim domaten. Në vënd të domatës, a mund të hedhim salcë? Po, pa tjetër, edhe salcë mund të hedhim. Gjithmonë i them këto për të patur një opcion ndryshe, ndryshe për të realizuar recetat. Dhe sigurisht në momentin e fundit kur do t'i hedhim në tavë, do hedhim të gjithë erzat që kemi në listë. Okej. Unë ka marrë dhe pak në energjik. Okej, por me gjithatë të kjo erzat, mund të thoja që mund të gjithë një erzat si pas shijeve tuaja, sepse erzat gjithmonë janë dikush i do, dikush si do. Ka disa erzat të cilat janë kombinimi perfekta. Ajo ku një recetë do një erzat do. Pastaj, ka disa kombinimet të tjera të cilat janë opcionale. Të edhim edhe... Karoton? Ato dy domatet e vogla. Po. I ka marrë Alban... Për dekor? Po, për dekor. Oke, në rejtë. Ja prakët të djesh, jo ja prakët, dolmat. Dolmat, a i provuat, Alban? I provuam, kështë dalë shumë të mira. Falemderit, Alban. Kështë shumë të mira, dhe shikua se t'i kishin pëlqyër. Po. I kishin pëlqyër, nuk e di pse kanë të lej pasioni shumë të madhë njerëzit, dhe unë gjithmonë e kam thënë ndaj kuzhinës tradicionale. Po, të gjitha të duan. Kur bëjmë, se më besoni, unë i kam provuar që të gjitha, kam patur edhe super shefa në studio, me super kulinari, molekulare, ku dihune tjere tjere. Dhe, kur ne realizojmë recetat të cilat janë receta populore, ju i doni e kam vënëre, i doni traditën akoma, dhe kjo më pëlqen. Jo se si doni modernizma, ato i doni dhe ato, po traditën e shofë që e keni shumë... Unë mendoj, Alban, se kjo gjë ndodhë nga që ne jemi njërës që jemi rritur me këtë gjë, dhe kjo gjë të rashëgohet në shije. E vërtet. Dhe kjo gjë të rashëgohet në shije, dhe jo se nuk i provojnë dhe të tjerat, por ju mbetet në mëndje dhe në shije, ajo që hëngrën për shumull para dy ditve, dhe vazhdojnë të akërkojnë, vazhdojnë të apëlqenjë. Unë e shikoj edhe në faqe në internet që në qovë se ti nëzirë një gatim tonin tradicional, të gjithë duan të shikojnë, të gjithë duan të shikojnë, edhe pse din edhe të bëjnë, se shumë i ca din të bëjnë. Duhet, sepse janë shumë interesante, janë të qanta. Shiko, është ora e 32 të bëjmë një shkëputje publicitare në këto momente, më pas do rikëthejmë i sërish për dyuar më tej me programin, se që shkojmë reklamat. Bisa erdo dhe dhe në programë se... Me lotë po qeshë. E kam përbëse normale, nga batutat e tua, ja të tja u themë unë vete pas pak, sa që po bëthorështë, se po diskutoja me, sigurisht me kameramanët, me qunat e staf, dhe të bëthën për kërë praktikë, sigurisht, ajo është, dhe
për të kërcitërën. Dhe Florenca, për para të futesh në transmitimi, thash, Florenca, ta shu friksova për një moment. Po shtë gjenë ty, ta mi gjithat kokë që këti. Ta i me zita më bështolli, ta kokë. Ma atë kokë të madhe. Ta një... Këtë kokë kemi. E me bosh, nuk është plot e ke. Jo, kjo është e sigur. E ke plot. Se mund të ishte dhe bosh. Rikthejmë vëmendjen. Jo, si kam gjuajtur ndonjëherë, si kërcet. Ja. Jo, jo, nuk kërcis ka fare. E mbushur plot. E mbushur. 35 vjetë kemi patur ko që të hedhim ndo një qikë që të mbushim pak sa. Ama se sa qef keta thua ashtë 35 i kur je një 7-10. Jo, mi pse e them këshu është... Po njerëzit 20 vjetë janë pa martuar akoma. 35 është mosha më e bugur, tani njësi jeta për së dyti, nuk më shë e gruaj. 40 ani, komi të qatë a vita Alban. 20? 40 ani. 20, italianët. Edhe italianët e din ca gjëra, më besoni. Po gatuaj me Florencën sot, sigurisht të zëti tjetër. Të tregojmë këtë se i hutua me kokën tënde. Jo, që kene kokën tënde, koka ime është shumë mirë. Jo, rikthejmë vëmendjen të tavë që po bëjmë tani në këtë momente. Një tavë që më besoni është shumë interesantë. Ta mamë për këtë ditë, që është eftotë. Që është eftotë, që është eftotë, një të mërë eftotë. Po bëjmë tavën me makaronat me fasule. Tani, Florencëa po i bashkon makaronat me fasulet në një tavë. Do të realizojmë duke përdorur 300 gram fasule, 500 gram makarona kërmil, një qep, mund mos jenë kërmil për shëmbull, kam një kërkes. Po, mund t'jen edhe tubat vegjel, mund t'jen edhe guacka. A, mund t'jen në format ndryshme. Mund t'jen flutra, si të duan. Oke, një kokër qepe, dy domate, një finoke, një karot, kryp dhe vaj ulliri. E rëzaktu nuk pas kemi në tabel të vendosura. Nuk ka, po unë ka marrë pak në energji, për në fund, kur të servirim pjatën. Shumë mirë. Alban, tani unë do hedhë makaronat. Do hedhë shkërmint. Po, kërmint. Këlloj aty. Dhe do i trazojmë tani, ma kjo, kjo pamja këtu. Kush pamja, Alban? Të këtu unë do të rejqë pak tese. Po, të rriqe. A na duhet tani në kjo? Po, lërë se nuk duhet të ftofet ajo, se s'na bëhet salsa. Se kam halvin se duhet të më duket bukur plani. Shumë bukur është kjo. Më shumë bukur, themi unë e ti për shtotermali. Kemi bler tigan të ri. Shtotermali, nuk e vura re. Shtotermali, lërë se themi unë e ti. Po, qëtë vëshreti u tove fare. Unë jam mirë, unë më erdhin gjyra. Ja, do kalojnë pak makaronat shu atë banë, se bëjmë shaka, dhe do hedhim ujtin të cilin unë e kam grohur. Okej, pa tjetër. Jo, po kanë rëndësi këto. Jo, pa të diskutim. Mos e kap me dorëse. Mos digjemi. Ja, sa të marri pak valë, sepse kur lidhen të dy bashkë shu, është shumë mirë atë banë. Tani, makarona do i lëmë që të marrin pak valë. Nuk do i lëmë të zhjenë plotësisht. Jo, jo, jo se do kalojnë në furë. Do kalojnë në furë. Kështu që është mëse normale kjo. Po të duan amvisat, mund të abëjnë këtë gatim dhe me gjallë, Palbano. Unë e këmë bërë me vaj ulliri, mund të abëjnë dhe me gjallë. Është opcionale. Ka një shije tjetër, e? Gjallë për gjithmonë ishtë në shije. Pra ata të cilët e duan shije në gjallë. Kylloj mund të bëhesh edhe këtu në tigan. Nuk e bëhe farë, deri në momentin sa të mpikses e komplet uj dhe bëhesh një gjë e thatë... Si pelte. Jo si pelte, Alban, si pilaf. Si pilaf. Si pelte. Që është peltja? Peltja është një gjë e zjerë në maksimum, që kalohet në rende, pastaj, në kules, edhe gjithë pjesa që bie poshtë, do me thënë, ajo lëhet tëftohet dhe bëhet një pelte, e cila mund të pritet pastaj edhe me thikë dhe e hanë si lokum. Si lokum. Lokum me ara, ose mod me shërbet, që kemi cakon këtë bukura ne. Po, po. Lokumi në një portokale, mori molla me shërbet. Po, jam të mira. E lidhemi, shiko, dukemi që jemi një popull... I ëmbël. Jo, i ëmbël, po e po, po që e duam ushqimin. Po. Se këngët i kemi të lidhë, pasaj mos flasim për pijet. Këngë me rakije, me konjakra, me kështu gjëra, është pa fund. Elban, kjo është gati, do t'a edhe në tavë tani. Oke. Të të ndimoj unë një sekundë, Jolla. Jo, pse? Jo, më t'a edhe më. Kujdes, mbajti ganin për këshu, se mos në derdhet. Oke, Elban, një. Iku.
Iku, tha, po s'pranoj asgjë. Do t'i hedhim pak vaj ulliri sipër. Okej. E ritheksoj me dhejnë herë që në qofë se doni mund t'a bëni edhe me thjesht me gjalp. Ma e pak vajnë. Po. Po fasulet? Kur do hidhe në fund? Nuk i hodha fasulet unë? Lash, na. I hedhim sipër. Po, biri morë me Alban, më utove me kokën të ndë e ti. Shke me kokën time, mi e maroj koka ime. Ska gjë se këto janë të bëra bashkim vetëm duhet. Jo, jo, një soj, është i poshtë sipër bukalit. Un po i kërkoja tek makaronat. Siç po të mërungon. Po siç po mërungon. A do i përzihesh ti? Po patjetër. Okay, jo, jo. Po çon si ka? Vinin vërda, via vërda thosha se ç'më mungon këtu. Është si puna, po si pe, më vjen në mendje kur të shoh, si është ajo fjala. Po. Po si patë për para, se i kishin vendosur këtu, si po na, po pra... Mos si avë fajnë më kokës time. Po, po, pa tjetër ty, kur do t'ja avë fajnë? Ja. Mund t'a futësh në furë, Alban? Ta vendosë anë në furë, shu si qështë? Po. Vetëm më thuaj, vajnë ullirë t'ja hodhe? Jo, si jo. Vetëm më thuaj pak, sa minuta do t'a lëmë dhe në sa gratë? Kjo, Alban, do në fakt, do diri sa t'lidhen ato. Po qafërsisht, mund të themi një orë? Po, do 20 minuta. 20 minuta i do. Po, 20 minuta. Që s'ka shanset që ne ta sillim, ta tregojmë të përfunduar live, dua të them. Por, do ta vendosim pastaj ta sillim në rrjetet tona sociale. Më falë, Ermal, se ta lëvizëm shpejt e shpejt. Tavën, por ç'të bëjmë? Dhe vendosim në sa gradë, Florenca? Në 180 gradë. Ule se unë e kam quar në 250 për të ngrohur. Si gjithmonë, fura duhet jetë para ngrohur dhe gjithçka duhet jetë gati pastaj për të vijuar edhe me recetën e dytë. Do jetë, në fakt, pasi ne të shohim një klip, përpara klipit më lejonit ju them që gjitha produktet që ju shikoni në program, pra që me të cilat ne gatuajmë dhe realizojmë çdo recetë që ne bëjmë, merren tek Bio Trade Albania. Sigurisht i falenderojmë jashtëzakonisht shumë sepse na bëjnë që të kemi produktet më të mira që mund të gjeni në çdo restorant. Pra kemi një soj, siç kanë produktet restorantet më të mira dhe më në zonë kryeqytet, kemi edhe ne këtu në studio. Dhe kjo na bën sigurisht të ndihemi mirë dhe na ndihmon shumë se produkti në fakt e bën recetën e mirë. Jo vetëm kuzhinieri që pa diskutim ka rolin e vet, po produkti, se edhe kuzhinieri nuk është magjistar. Po s'pati produktin e mirë, le të bëjmë gjithsa të dojë, nuk e bën dot. Ndërkohë, pa diskutim, mos harroni që Maestër Shef është ndihmësi juaj më i madh për aromra dhe për shijet në kuzhinën tuaj. Maestër Shef është kompania e cila sjell erëzat më të mira në treg, e gjeni kudo, në çdo supermarket, e gjeni në çdo dyqan që ju dëshironi të shkoni e të merrni erëza. Erëzat duhen sepse një kuzhinë pa erëza nuk ka kuptim. Një shtëpi pa erëza nuk ka kuptim realisht. Dhe prandaj Maestër Shef ju vjen në ndihmë me të gjithë gamën e madhe të erëzave. Pastaj ka këto paketimet e bukura dhe shumë të veçanta që i bëjnë edhe të personalizuara. Mjafton të shkoni në Instagram edhe në Facebook maestershef.al dhe detajet i merrni aty. Klipi është në radhë dhe më një herë kthehemi për të vijuar me recetën e dytë për sot me Florencën. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rriten dy lloje të boronicës, të plota, të cilat janë të kultivuara, dhe ato të vogla, të cilat gjenden në gjendje të egër. Boronicat e plota janë të mëdha dhe të bukura, të cilat shërbejnë kryesisht të freskta, ndërsa boronicat e egra janë të vogla dhe kryesisht përdoren për përgatitjen e ushqimeve të ndryshme. Boronicat janë blu të errta vetëm në pjesën e jashtme të tyre, ndërsa në brëndësi ato janë të gjelbra. Ngjyra blu e errët që ka në sipërfaqe është mbërthyer nga një grup antioksidantësh të fuqishëm, të cilët zvogëlojnë rrezikun e kancerit te trupi i njerëzit. Boronicat jo vetëm që kanë shije shumë të mirë, por për vetëm një filxhan boronica ju do mund të merrni 80 kalori. Ky frut ka nivel të ullët të gliceminës, gjë e cila përbën një lajm të mirë për njerëzit që kanë diabet, të cilët janë të friksuar për të ngrënë fruta. Në një studim është treguar se boronicat përmirësojnë ndjeshëm insulinën tek njerëzit me diabet. Studimet kanë treguar gjithashtu se boronicat përmirësojnë funksionin e trurit dhe mund ta ndihmojnë duke shëruar qelizat e dëmtuara të tij. Boronicat neutralizojnë radikalet e lira, të cilat mund të dëmtojnë lëkurën njësoj si rrezet e diellit, tymi apo ndotja.
Duke përdorur këto fruta të shishme, lëkura do të bëhet më e butë dhe me një ngjyrë më të bukur. Boronicat janë të mbushura me vitamin A, C, E dhe B kompleks, me selen, kalium, bakër, zinc dhe mangan. Vlerat ushqyese që gjenden tek boronica mund të ulin natyrshëm presionin e gjakut. Boronicat duhet të jenë gjithmonë të përfshira në listën e pazareve që do të bëni. Në këtë mënyrë ju do të jetoni një jetë të shëndetshme dhe me plot vitamina. Po, po e kultivojnë dhe njeri ju, në faktë të këpër thonim, po flisim pak për të kultivuar dhe pak kultivuar, sepse është vërtet një proces shumë i bukur, edhe e marja, vjelja e boronicave, unë kam pas fatin, ku kam qeni vogël, sigurisht, po, që ja kam provuar, po, vetë, ka një rërë shumë interesant, po. Ato që pa, sigurisht, disa për tyri janë naturale, bio, disa të tjera të kokërmbat janë të kultivuara.